infektivi. Herion, përshëndetje, çfarë situate paraqitet? Nisida, situata në spitalin COVID është e qëndrueshme, thon mjekët, edhe pse në 48 orët e fundit ka patur një rritje të urgjencave mjekësore drejtuar këtij spitali. Më konkretisht, rritja e shtrimeve ka qenë në masën 20%, që do të thotë nga 137 raportuar nga Ministria e Shëndetësisë në ditën e premte, mos gabojmë, të paktën një ditë më parë ka raportuar 164. Pra, është 20% rritja e shtrimeve në spital. Ndërkohë që rritja e infektimeve është më e ulët, sepse mjafton të kujtojmë që në harkun e një jave ka patur një rritje të infektimeve me 800 të infektuar më shumë, dhe këto janë raste aktive më shumë në të gjithë territorin e Republikës. Sa i përket situatës të personave që mbrinë në spital, mjekët vazhdojnë të shprehin alarmin, nuk është më shqetësim, është alarm. Arritja me vones e pacientëve në spital. Rasti i ditës së premte ishte rasti më flagrant që ne thamë se si dhe treguam një histori vërtet të trish se si një 44 vjeçar dhe një 70 vjeçar janë sjell në frymën e fundit në spital dhe nuk kanë arritur dot mjekët që t'i vendosin në reanimacion sepse kanë ndruar jetë në momentin sapo kanë mbritur në spital. Pra, ata shprehen të shqetësuar se si rastet vinë pas 14 apo 16 ditësh trajtimi në shtëpi dhe në momentin më të fundit kur bëjnë desaturim të jetë madh, pra rënjet oksigjeni në shifra jashtëzakonisht larta, familjarët ndërgjigjsohen, lajmërojnë urgjencën dhe kur mbrin në spital mbrin jashtëzakonisht vonë. Dhe ky është apeli që drejtohet, pra apeli i drejtuar nga mjekët tek qytetarët. Skënder, kryesisht urgjencat janë më tepër nga kryeqyteti, nga Tirana apo ka edhe nga rrethet? Këta e kanë fjalën për urgjencat që mjekët japin alarmin që mbien me saturime të jetë ulta. Situata është e njëjtë si në Tiranë dhe në rrethet, duket se ka një frikë dhe një panik që mbjeton që prej një viti tani më, që në spital nuk të jepet trajtimi dur dhe se shërbimin më të mirë mund ta marrësh në shtëpi për aq kohë sa sipas qytetarëve që e thonë nën Z këtë, i njëjti trajtim mjekësor që jepet në spital mund të jepet edhe në shtëpi. Pra, nuk ka mjekim të diferencuar në spital sikundër po veprohet në shumë vende të botës që po operojnë me ilaçe të shpikura së fundi nga firma shumë të fuqishme farmaceutike, një prej tyre është dhe medikamenti antitrupat monoklonal, medikamenti çudi bërës që quhet edhe me cilin është trajtuar ish presidenti Trump, por që në Shqipëri nuk ekziston, futet kontraband nga vendet fqinje, trajtohet në spitale private apo në kushte shtëpie, por që në spitale nuk ekzistojnë dhe për aq kohë të paktën këtë e kanë thënë jashtë kamerës qytetar, për aq kohë sa e njëjti trajtim që trajtohet në spital, kortizon, antibiotik, hollues djaku mund të bëhet edhe në shtëpi, shumica e tyre vazhdojnë të trajtojnë në shtëpi, por është veprimi gabuar sepse në fund të ditës është mjeku që vendos terapinë, shkallën e terapisë, shkallën e oksigjenimit, pra ky është apel që vazhdon të jepet nga mjekët. Trajtimin e spitalit nuk mund ta zëvendësoj shtëpia. Richard, faleminderit Erion Skëndaj për vazhdon të jetë një rast i komplikuar në spital, pa? Një grua rreth 40 vjeçe që e kemi raportuar një ditë më parë, i është nënshtruar një lindje prematur, pra të parakoshme, ka sjellë në jetë dy binjak të moshës 6 muaj që po mbahen në mbikëqyrje në inkubator, ndërkohë që gjendja e gruas paraqitet e komplikuar, por shpresat e mjekëve janë të mëdha. Ndërkohë që nuk ka ndodhet në terapi intensive, Erion, ndodhet me ende me oksigjen në terapi intensive apo është kaluar në intubim? Jo, është në terapi intensive, është koshiente, po trajtohet nga mjekët, sepse në terapi intensive ka dhe format të tjera përveç intubimit, që janë format e trajtimit me CPAP dhe BIPAP. Pra, mjekët kanë shpresë dhe le të shpresojmë deri në fund që do t'ja dalë. Faleminderit Erion për informacionin që përcolle.